children. Welcome to our English class. I'm teacher Arbenita and today we are going to talk about asking about age. Përshëndetje fëmijë. Mirë se erdhët në orën e gjuhës angleze. Unë jam mësuesja Arbenita dhe sot do të flasim se si të pyesim për moshën. Materials needed for this lesson are a notebook, a pencil, and a rubber. Materialet që na nevojitëm për këtë orë mësimore janë fletorja, lapsi dhe goma. As I said before, today we are going to talk about asking about age. Si që thash edhe më herët, sot do të flasim se si të pyesim për moshën. If you want to know the age of someone, you ask, how old are you? When you respond this question, in English, you use to be plus a number plus years old. The years old part is optional. Nëse dëshirojmë që të pyesim dikë për moshën, ne e pyesim, sa vjeç je? Kur i përgjigjemi kësaj pyetje, në anglisht ne e përdorim foljen jam plus një numër dhe vjeç. Pjesa e fjalës vjeç është opsionale. Le t'i shohim disa shembuj. I am 8 years old. Unë jam 8 vjeçe. You are 10 years old. Ti je 10 vjeçe. We are 6 years old. Ne jemi 6 vjeç. She is 5 years old. Ajo është 5 vjeçe. As I mentioned before, the years old part is optional. For example, you can say, I am 8 years old, or I am 8. Both are correct. Ashtu si që thash më parë, pjesa e fjalës vjeç është opsionale. Për shembull, ju mund të thoni unë jam 8 vjeç ose unë jam 8. Të dy opsionet janë të sakta. The years old part is optional, but the two words are always together. Pjesa e fjalës vjeç është opsionale, por këto dy fjalë duhet të jenë gjithmonë bashkë. Për shembull, he is 10. This is correct. Ai është 10 vjeç. Kjo është e saktë. He is 10 years. Ai është 10. Kjo nuk është e saktë. Years need to be with old after it. He is 10 years old. This is correct because both words years old are together. Kjo është e saktë për shkak që dy fjalët janë bashkë. You can write the age as a number or as a word. Ju mund të shënoni moshën sikur numër ose sikur fjalë. She is 14 years old. Here, 14 is written as a number. Ajo është 14 vjeçe. Këtë, numri 14 është i shënuar si numër. And she is 14 years old. Dhe ajo është 14 vjeçe. Këtë, numri 14 është i shënuar sikurse fjalë. Both forms are possible. Të dy format janë të mundshme. With babies, you can use the word months instead of years. For example, the baby is 4 months old. She is 9 months old. Me bebet, ne përdorim fjalën muajt në vend të fjalës vitet. And yes, we still use the word old at the end. 4 months old, even though we are talking about baby. Dhe po, ne prape përdorim fjalën i vjetër në fund, edhe pse po flasim për një bebe. You need to be careful in English. We use the verb to be when we give an age, and not another verb as in some other languages. Ju duhet të keni kujdes, sepse në anglisht ne përdorim foljen jam kur e tregojmë moshën, dhe jo ndonjë folje tjetër, sikurse në shumë gjuhë të tjera. A common mistake is when people say, I have 6.
this is incorrect, we need to say the verb to be. So the correct way is I am 6. Një gabim I zakonshëm është kur njerëzit thonë unë kam 6. Kjo është e pasakt. Kështu që mënyra e duhur e saktë është unë jam 6. To ask someone's age, you normally say, how old are you? And the person may respond, I am 11 years old. But what happens if you want to know of another person or something else? Që ta pyesim moshën e dikujt, ne normalisht themi sa vjeç jeni, dhe personi mund të përgjigjet me unë jam 11 vjeç. Por çfarë ndodh nëse dëshirojmë të dimë për një person apo diçka tjetër? Then we use how old plus verb to be plus person or things. Atëherë, ne e përdorim sa vjeç plus folja jam plus personi. Let's see some examples. Të shohim disa shembuj. How old is she? Sa vjeç është ajo? She is 12 years old. Ajo është 12 vjeçe. How old is Daniel? Sa vjeç është Danieli? He is 10 years old. Ai është 10 vjet. We can use also the question to ask about age of something, how old is your house? Ne gjithashtu mund ta përdorim këtë pyetje që të pyesim edhe për moshën e sendeve. Për shembull, how old is your house? Sa e vjetër është shtëpia juaj? It is 25 years old. Është 25 vjeçe. Now, let's look at this picture to review the different ways of writing or saying the age. Ta shikojmë këtë fotografi që t'i rikujtojmë mënyrat e ndryshme e të shënuarit dhe të treguarit të moshës. He is 40 years old. The number can be written as a word. Ai është 40 vjeç. Numri mund të shënohet si fjalë. She is 36. You can use numbers instead of words. Also, the years old part is optional. Ajo është 36. Ju mund ta përdorni numrin në vend të fjalëve. Gjithashtu, pjesa e fjalës vjeç është opsionale. The grandfather is 71 years old. The boy is 12. The dog is 3 years old. Yes, we can use age for animals and things. The baby is 5 months old. For babies, we use the word months instead of years. Now I have a question for you. How old are you? So, for homework, you are going to write about your age. Dear children, thank you for your attention and see you next time. Të dashur fëmijë, faleminderit për vëmendjen e juaj. Shihemi herën tjetër.